Serbia në kapacitetet të plota politike ka vazhduar fushatën kundër pavarësisë së Kosovës. Ministri Serb i Mbrojtjes Miloš Vučević vizitoi Çiprën, që është në mesin e 5 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, që nuk e pranoi shpallin e mbretësisë së shtetit kosovar që ngjau me 17 shkurt 2008. To our province, Kosovo and Metohija is... Ne e çmojmë shumë pozicionimin parimor të Republikës së Çiprës, sa i përket mos njohjes së pavarësisë vetë shpallur e jo ligjore të krahinës sonë jugore, Kosovës dhe Metohisë. Nga ana e tij, ministri i mbrojtjes së shtetit Qipriot Mihalis Gjorgalas i ofroi mbështetje mysafirit nga Beogradi në mos njohjen e shtetit më të ri në Evropë. Derisa thret që palët të kthehen dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja, edhe për shkallëzim të situatës në veri, Gjorgalas Kosovës i drejtohet me një emërtim që e bëjnë vetëm zyrtarët e Serbisë. Kosovo Metohija with close attention. Post Çiprës janë Rumania, Spanja, Greqia e Slovakia, vendet anëtare të Unionit Evropian që se njojnë Kosovën shtet të pavarur e sovran. BE-ja për momentin ka 27 vende anëtare.